Shikues të ndruar të emisionit Fokusi Ynë, për dallim prej emisioneve të tjera, sonte kemi gjetë hapësinë diskutojmë pak më shumë për sportin. Kryesisht do të flasim për llojin e sportit të futbollit në këtë rast. U kemi të ftuar Arif Cermjanin, trajner kryesor, dhe Ergjet Qelin, zëdhënës të klubit futbollistik United Boy Gjakova. Të nderuar, mirë se erdhët në emisionin Fokusi Ynë. Me qenë se po diskutojmë për një klub që tashmë i ka bo një vite dhe unë uroj një urim nga zemra, t'ja them kështu, dhe për përkushtimin dhe punën që po bëni pikërisht për trit në fushën e sportit. Faleminderit. Do t'isha dalë te pyetja parë, ndoshta më na tregu pak se si është themelu për gjithë ata që nuk kanë pas mundësinë të dinë për klubin. Po filloj me ju, zotëri Arifi. Faleminderit Slindrit për ftesën që na ftut në emisionin e juaj. Ne si që e dini krejt popullata e komunitetit të Gjakovës, që kemi marrë iniciativën që të hapim një klub, patëm do bisedime në mes një grupi tonë që ta shërën si në udhësi aty, antarë të udhësisë, dhe morëm iniciativën që të hapim një klub që mos t'i lojmë fëmijët të mbredhin rrugave, apo të mos të miren me dekori negative, që të kenë një adresë që t'jon të adresuar që do thotë që jemi të një klub dhe po marrim pjesë të një klubu United Boy Gjakova. Prandaj me iniciative dhe me bisedën që morëm edhe nga diaspora, na japën një mbështetje edhe ka thonë që është një ide e mirë që mos t'i lojmë fëmijët të mbredhin rrugave, të marrim me senet e jo normale, që thotë mos t'i përmendni dukurit në droga dhe ata tjera, që janë të fokusuar në një sport dhe të hekin dekorit të këqija. Megjithatë ka edhe çështje tjera shëndetësore që në një mënyrë ndihmojnë, pra ta kemi një vitalitet më të mirë. Si po qëndron klubi në kuptimin e qëndrueshmërisë, sepse ka specifikat e veta ky lloj sporti? Po, është një pyetje shumë e rëndë kjo, një sport që është i kushtueshëm, edhe do thotë, edhe specifikat që qëndrojnë janë tepër të limituar edhe janë do dukuri që nuk mjaftohet shumë, për shembull pa i pas donatorët edhe pa pas në mbështetje për dikujt, që ku ta ki mbështetjen edhe që ki financën atëherë mund se është një sport bukur që kushton ky sport. Prandaj me mbështetjen e diasporës, se kurse që e ka ma nel, me mbështetjen e diasporës na japin një signal që mujmë me vazhdu. Pra praktikisht ne do të dalim edhe tek pjesë tjera ku kryesisht ka të bëjë me mbështetjen, këtë rast jo vetëm diasporës, me sa kemi informata edhe institucione tjera lokale. Kisha dalë Ergjiti, sa të ri janë prafërsisht pjesë e klubit? Po, fillimisht interesimi të rive ka qenë jashtëzakonisht i madh, të marrë parasysh që ne i përfshijmë gjitha komunitetet në komunën e Gjakovës, pa përjashtu edhe mazhorancën shqiptare. Pra është një klub multietnik tash? Ashtu. Edhe stafi i klubit United Boys Gjakova ka një staf që i përfshin gjitha komunitetet, të përfshi edhe mazhorancën shqiptare. Ky klub, siç e ceki edhe trajneri jonë kryesor, që ka filluar me iniciativë të diasporës, bashkërisht e kemi përpinu këtë ide dhe kemi ardhur deri te kjo. Kemi fillimisht interesimi ka qenë jashtëzakonisht i lartë, diku 123 kanë shprehur gatishmërinë me bëu pjesë e këtij klubit. Mirë po siç e dinë se çdo klub i përcakton të rit kush janë talentit këtë drejtim. Këtë përzgjedhje kanë bëu trajnerat, cilët i kemi Arif Cermjani, është Petriti, është njëkohësisht edhe drejtori i këtij klubi Daud Kurti. Këta tre trajnerat kanë qenë ata persona cilët i kanë seleksionuar, cilët të rit duhet me qenë pjesë e këtij klubit, apo cilët janë ta të rit që këta i kategorizojnë, cilët me marrë pjesë, apo cilët me qëndru në formën rezervë. Pra, njëkohësisht të ju referu dhe kapaciteteve, po edhe në jetën kohë me moshë, ndoshta? Moshën po, ashtu edhe mosha kryesisht me thonë prej 18 apo prej 16 dhe 25. Kjo është mosha ma preferueshme, kanë bëu këtë seleksionim dhe tash momentalisht i kemi 33 cilët janë pjesë e këtij klubit dhe jemi në ligën e tretë Kosovës si ekip i regjistruar
Jemi si organizatë jo qeveritare regjistruar dhe jemi në Ligën e Tretë Kosovës. Është viti i dytë që ne marrim pjesë në aktivitetet sportive. Padyshim, ka dhe sfida, po në njëjtën kohë ka pas ndoshta edhe momente që porojmë me pas sa më shumë edhe ku keni pas medalje, ku keni pas edhe Ashtu, pas sfidat si zakonisht si krejt si gjitha ekipet e futbollit që kanë sfida kryesore është gjithmonë mjetet financiare. Mirë po falë, si që cekë dhe kolegu jem që kemi gjetë mbështetje prej diasporës, kemi fatmirësisht edhe prej institucioneve lokale që e kanë mirë prit këtë klub dhe e kanë mbështet me ato mundësit që ata i kanë. Këtë rast e kemi zyrën komunale për komunitetet që nga dita parë kur kanë dëgju për klubin tonë, e ka shprej gatishmërinë, kanë ndihmu qoftë financiarisht me ato mundësit e tyre, po qoftë edhe me mbështetjen e aktiviteteve që ne i kemi shtruar gjatë kësaj periudhës. Padyshim që duhet ketë edhe një mbështetje nga Drejtoria e Kulturës, Rinisë, Sporteve, sepse specifikisht prej këtë komponent. Si qëndrojnë bashkëpunimi? Shumë shpejt do të kemi përkrahje edhe prej subvencioneve që afron kjo drejtori, për shkak se ne vitin e kaluar se ndoshta fillim harrova të ceki këtë vit e kemi sot është një vjetori i kësaj organizate, këtij klubit, dhe ne për një periudhë nuk ka desh mi kalu bukur do sfida, do aktivitete. Njëkohësisht kemi shku në për organizata, në për institucione, të bëjmë informimin që ky klub nuk është vetëm i komuniteteve, po i përfshin gjithë të rritë kush kanë talent, për shkak se ne e dim shumë mirë që sporti nuk njeh etni, është një klub që ju jep mundësi gjithë të rrive. Mirë po, që çdo klub e bën edhe seleksionimi, se tash ne nuk mujmë ja dhon mundësinë për shembull një djalit apo një triut i cili nuk ka talent edhe mu bë pjesë. Është ai seleksionimi, mirë po mundësia është që ky klub ju jep mundësi të jenë në klub edhe të jenë barabartë. Kjo është shumë e rëndësishme. Por që paraprakisht vlen po përshëndet sepse iniciativa ka ardhur prej vetë pjesëtarëve të komunitetit. Ashtu. Veç do është në një përmirësim të vogël që të nëse më lejohet, ne nuk jemi ata që i largojnë fëmijët. Po është një punë që i lojmë aty në klub. Nuk i thojmë një herë, jo nuk je për ne. Se ne na bën një kohë shumë e keqe që nëse largojmë, mos jam një vetbesimin, hupim edhe autoritetin ose hupim diçka, po i thojmë vjen ralla. Edhe ty, pasi që pjekuria apo bën trenim të mirë ose angazhohesh mirë, atëherë do të jesh edhe ti pjesë e ekipit. Po nuk i thojmë dikujt që për shembull jo nuk je për ekipin tonë. Që është një farë forme dhe një avantazh që ata kenë shpresë. Po. Mirë, dalim pak te lojrat e ndryshme që keni zhvillu. Sa lojra afërsisht keni zhvillu dhe si kanë qëndruar rezultatet? Po, ne kemi zhvillu trimet e ndeshje, po të shiqu që kjo pandemia pak në ka jove që ne po gjithve këtë dhe federatës edhe këtë Kosovës, ne kemi zhvillu trimet ndeshje, po kemi pas di rezultati jo fort të kënaqshëm, edhe ato të deklarona, jo fort të kënaqshëm, pse e kemi qitë klubin në binar. E kemi marrë djermosha që nuk kanë pas fort talent, derisa kemi afru në atë diunin e tynve dhe në atë talentin e tynve, derisa kemi gjot edhe 16 apo 11 e parë startuse. Kemi pas lojnat e mira, ky klubi Uneti Gjakova ka marrë dhe jehonën në Gjakov, ka pas jehon të madhe, kur kanë marrë veç e kemi hapë klubin, shumë lavdata kemi pas edhe si ceki kolega im që kemi pas për gjithë institucioneve që na kanë ftu në për media tjera, po rezultati s'ka mungu, Lindret. Rezultati ka qenë i kënaqshëm, po tash sikur që e dini, janë ekipe tjera me ka 7 vite, po apet janë në qatë pozitë që ku janë deri tash. Po neve fillimi është i kënaqshëm. Nuk jemi për mu dëshpru. Çdo fillim e ka një vështirësi e veta, po gradualisht kanë vinë tu dalë. Dalim pak te kjo pjesa për cilën tashmë përfaqëson Ligën e Tretë, thashë kështu. Sa ka qenë vështirë marrë deri te ky vlerësim, ta quajmë kështu.
Po si që të regoj edhe kolegu jonë, sfidat nuk në kanë më rrinë, për Në shkak kuptimin që... jo vetëm financiar, po edhe në Po. kuptimin e organizimit edhe Po, po, ka që... Po, kuptohet si kur një familje kur e ndërton një shtëpi, i ka sfidat e veta. Tregova në fillim, ne na ballafaqu fillimisht ku mi siguru mjetet, për shkak se ka një kost të bukur të lartë. Unë personalisht nuk kom besu që një kost të qaq e madhe i duhet një klubi. Vlen me cek që personat cilët e kanë përkrah këtë klub nga dita parë, me vetë financim, ka qenë zotri Fakika, i cili ka dërgu një vlerë jashtëzakonisht madhe për me ngrit këtë klub, për me qunë kam këtë klub. Ky staf që ne jemi këtu prezent, fatmirësisht edhe ne kemi dhonë kontribut jo me mjete, po kemi dhonë me punë nga resurset humane në këtë rast. Atëherë si sfidë tjetër kemi pas që këta të rit nuk ndoshta se kanë pas mundësinë me lujt në ato fusha ku tash luajnë. Kanë lujt në për lagje, kanë lujt në për fusha më të vogla. Tash është një mundësi. Edhe kjo ka qenë një sfidë e madhe. Të marr parasysh gjitha këto sfidat që ne na ballafaqu, tash ky klub këtë vit që është bo pjesë që ligës drejt po edhe që do t'jetë pjesëmarrje në këtë ligën e tretë, mendoj që do ta ketë ma lehtë tu bë krahasimin me vitin e kaluar, për shkak se e ka përjetuar edhe emocionalisht fushën. Kjo ka qenë shumë e rëndësishme për lojtarët. Rezultatet, kemi rezultate, mirë po sikur çdo ekip apo çdo përfaqësues të ekipit ka gjithmonë dëshirë që ekipin e vet me rendit në vijat ku janë më të lartë. Sa më të lartë. Po shpresojmë edhe po besojmë që këtë vit dhash Zoti që të startuojmë për shkak pandemisë na kemi ndërprer gjithë aktivitetet. Dhash Zoti që për shtatorit të fillojmë, mendoj që ky ekip do të renditet në ekipet më të mira, ku është e mundshme. Mirë po është për ne një sukses për shkak se tregova, jena ballafaqur me shumë gjëra, si me mjete financiare, si me fushë futbollit, me gjitha, po çdo ditë është të marrë veten ky ekip. Ne përrojmë që do të sjellni progres në komunitet, do të kisha dalë edhe të një pyetje zotri Sermiani, si qëndron bashkëpunimi me Federatën e Futbollit, sepse të ditë provojnë tuaj edhe të mëhershëm, ndoshta edhe të ta duhet të tregu një sinjal. Qëndron një bashkëpunim shumë i mirë. Edhe ne vetë, si udhësi ku jemi ullë, që ku më diskutu që federata shumë mirë në ka prit. është për të lavdru federata që në ka prit shumë mirë. Në ka përkra, në ka japë sugjerime, në ka të tërgu të gjitha resurse se ku mu mbështete, ka duhet më bëhet teke, si gjitha klubeve tjera. Si gjitha klubeve tjera. Pra keni pas një trajtim barabartë, shumë të mirë. Kështu që ne është për të falenderu kryetarin e federatës, që na ka përjap një mbështetje shumë të madhe. Do të thot një mbështetje që jeni të mirë se ardhun, jo vetëm ju për gjithët klubet. Mos ta ceki që jo është për shembull i komunitetit apo që marrin pjesë gjitha komunitetin, na ku i cekim që janë gjitha komunitete, tha derën që e keni, si të vini derën që e keni. Jeni të mirë se ardhën në federatën. Se ne e cekim atë diskutimin tonë që nuk inshallah dhash Zoti që edhe ne profesuesi jonë të merr pjesë në federatën në organizacion të Kosovës. Kështu që ai erdhi mirë që me një fjalë me thonë lavdata nga una ime dhe nga una i stafit, lavdata të federata që na ka përkrah. Ka qenë shumë e mirëseardhme për shkak se edhe jemi një ekip, mund të themi, i vetmi në Kosovë që i përfshijmë gjitha komunitetet. Edhe që jemi pjesë e Ligës së Tretë Kosovës. Klubi i parë në Kosovë. Ka ekipe që janë ose futsal ose që ndoshta s'janë pjesë ekipeve të ndryshme. Po mendoj ligës, mirë po ky ekip është i pari që është bë pjesë Ligës së Tretë Kosovës që i përfshin gjitha komunitetet. Edhe ka qenë shumë e mirëseardhme për federatën për shkak që e dina ata fort mirë që këto komunitete ndoshta nuk i kanë hapësina që she kanë në klubin tonë.
Edhe ne gjithmonë e thojmë se gjithë anëtarët e këtij klubit jemi prej këtyre komuniteteve, edhe ta të rritë njën shumë ma të letë janë, apo si me thonë, ma të knaqen kur të vinë të ne në klub edhe shprejnë me të vërteta talentin e tyre. Po sepse me bashkë mëshatorët vetë, bashkë kombas vetë. Shihet një dashuri, një gëzim, një se që ku të vinë në klub, se ku të janë të mirë se ardhën, të më thonë, jo një klub që... Pa dyshim që puna mirë ju jep... është angazhimi, është motivi, është krejt. Do të kishte interesu pak edhe për planet ndërme, sigurisht keni kriju strategji në kuptimin se ku e shihni klubin, ndoshta mas një viti ose pse jo edhe me tutje. Pasi që unë jam trajneri i parë, besoj edhe shpresoj që fillimin shtatorit do të kemi ndondeshje shumë të mira dhe do të jemi një pozitë, do thotë, jo në pozitë që jemi momentalisht tash, por do të jemi deri ka pozita 4, 5 ose 6 eventualisht, që është që tash janë shtuar dy ekipe që tash. Shkaku të pandemisë ran dy edhe u qu në ligën e parë të Kosovës. Po besoj që ka fillimi shtatorit do të kemi të rezultate të këndshme. Nuk po them që rezultat që synojnë për krijojnë tabeles, Po me hapa ma sigurt edhe me angazhim më të madh. Duhet, se sipas bisedave që me trajnera që kam, e patëm një takim që duhet mu angazhu ma tepër që... Mbretësi, disiplinë brenda asaj, sepse është sport specifik. Me që jemi pothuajse në përfundim të emisionit dhe padyshim që ju keni mesazh për gjithë sport dashësit, por në njëjtën kohë edhe ata që ndoshta kanë mundësi më ndihmu, pse jo, me qenë klubi në gjendje pak më të mirë se sa është tani. Po, nëse unë kisha një mesazh që mesazhi i parë për mua që na prunin në këtë kohë ku jemi që tash edhe që po startojmë në këtë klub, mesazh edhe sikur një falenderim, nëse më lejohet atë, që diasporës na shtyvi ajo që motivi kryesor, tu falenderoj drejtorin gjeneral Rifat Kikës, që me mbështetjen e tina dhe me kolegët e tij të diasporës na jemi këtu ku jemi sot. Po mesazhi jam kishte me qenë që të rrit secili ai që ndin veten që di të luaj futboll, edhe që di që është dyrt i kanë të qelur tek ne në klubin Uniteti Bojxhakova, edhe janë të mirë se ardhur. Rigit? Edhe unë i bashkangjitem atë mesazhet, gjithë të rinjt që kanë talent, kanë dëshirë, kanë vullnet, po në pjesë e futbollit, atëherë klubi jonë është i mirëpret, këta gjithë të rinjt. Të ardhmen ne po synojmë se harrova ta ceki që ne po synojmë të hapim edhe një akademi, kështu që i sugjeroj edhe i ftoj gjithë ata fëmijë që kanë talent edhe në futboll të bëhen pjesë e këtij ekipit. Po kemi qartë akademinë në kupton me një shkollë të vogël sport. Do t'ju japim mundësi gjithë atyre fëmijëve që kanë talent në sport. Unë ju falenderoj shumë që ishit me ne në studio dhe po shpresoj që t'jeni prapë të diskutojmë për suksese të tjera të radhës. Faleminderit. Të nderuar shikues, kaq për këtë emision, deri në emisionin tjetër të radhës, mirëmbëjtje.